i para pak minutave, në fakt, është një mbledhje e forumit rinor të partiz demokratike, e cila umblodhë pse sot? Sot e këshim dhe në këshim kalendarin dhe të mbledhjeve rutinore, në fakt. Nuk është e ndikuar nga klima edhe jo, nga zhvidimet e tjera? Jo, edhe nga klima, jo, edhe nga klima është ndikuar, sigurisht, sepse ne deri javën e kaluar nuk kishim uh, menduar që këtë do ishte momenti adapt dhe i duhur për të futur forumit rinor në zgjedhe, në gjithë mm -hmm. Shqiprinë, por duke qënë se pati një anticipim të situatës, edhe pati një kërkes Zotit Basha, që ma komunikoj dhe mua personalisht, dhe më pas pati një gabim procedurial nga në ati dhe statutor, mm -hmm. ne vendosëm që ok, me që është kaj që emergjente, dhe që uh, kretari partiz kërkon që ne të riorganizojnë forumin në zbatim statutit forumit rinor të partiz demokratike, se kjo është kushtetuta jonë, dhe statutit miratuar në datë 4 qërëshor 2016 me prezencën mm -hmm. e Zotit Basha dhe i miratuar në mbledin e radhës kërësis partiz demokratike vijuese në vitin 2016, ne vendosëm që me vendim kërësie Sepse tagrin e ka kryeshipë forumi i rinor. të shpallin për si institucion që jemi, sepse kam marrë edhe me shkresa me vete, mm -hmm. ne jemi institucion dhe nuk i bëjmë njoftimet as në Facebook dhe as në rrjetet sociale, shpallëm me vendimin nr. 10 ditës sot me vendim kryesie procesin e zgjedhjeve me të njëjtën procedurë në fakt, sepse u pretendua nga Zoti Basha dhe ky është kontestimi që ne kemi për procesin e iniciuar nga partia u pretendua që unë ndoqë e njëta rrugë si në vitin 2015. Dhe unë për fatë mirë, në kemi protokoll në forumin rinor, në vitin 2015 unë kam arritur të gjej uzimin që ka qelur zgjedjet në forumin rinor në vitin 2015, dhe uzimi ku zgjedit janë qelur është me firmen e zotit Gerti Bogdani, uhum. i cili ka qenë kryetar në detyrë, që mund të ashini dhe ju është datës De, e datës 13 i 10 i trego pikër ku e, e përgënje ju atë qëfar tha zotit Basha kur ju referua vitit 2015. Sepse në 2015 në zotit Basha pretendon që e ka bëra uh, i uh, proces në reorganizimit, e ka bëra i proces në reorganizimit, unë mund të jautë qojë dhe në njërë digitale, kur ndërko zotit Basha në 2015 në ka bërë njoftimin, nevojën pra për të ngritur, për të riorganizuar forumi rinor, dhe më pas, kryetarin dhe tyrë që ka qënë Gerti Bogdani, ka ngritur, ka njësur procesin, ka ngritur grupin e punës, dhe në grup punë ka qënë dhe aji, ka qënë dhe Keltis Skruja si sekretar i përgjithshëm. Do me thënë, ju thoni, uh për t'ju përmbajtë ushtë statutit, po. duhet që zgjedhjet për në forumin rinor të partiz demokratike ti në inicioj kretari në detyrë. Ti organizoj forumin rinor vetë, jo, me atë proces mm -hmm. që ta dini të 2015-ës, a i është i bazuar në statutin e vitit 2002. Qarë ndodhi është që pas këti procesi, Me zgjedhjen time në 2016, ne kemi statutin e ri të Forumit Rinor, të miratuar në 4 qershor 2016, dhe me statutin e ri, Neni 37.6 dhe Neni 38.3 dhe janë kompetencë e kryesisë së Forumit Rinor për të përcaktuar modalitetet e procesit zgjedhor dhe sekretari i përgjithshëm është autoriteti i cili mbikëqyr procesin zgjedhor në forum. Pikë, kështu që ne kemi statutin ton, rregulloren ton, me këtë statut, me këtë statut ne jemi pranuar të përkthyer në anglisht. Ne jemi pranuar antar me drejtat plota në IDS, European Democrat Students, që ka qenë një kriter kryesor statuti, në shkurt 2020, kur mua zyrtarisht, kishtë dy muaj që më kishtë te kaluar mandati. E qartë. Dhe nuk ka patur ndo një problem. Me gjitha të... Uh, mandati im përfundoj për Zotin Basha ditën që më shkova në fëlltore. Kjo është problemi. Do me thënë duket që është e qartë paka shumë klima edhe uh, indicia e të gjitha levizjeve që ndodhin. Si në partin demokratike që kërëzohet nga lulzim Basha, po edhe në partin demokratike që është mbledhur ka rreth fëlltores uh, së Zotit Berisha. Uh, shkoj kjo rrugë që keni njësur, sidomos edhe me uh, procedurën e sotme në forumin e rinort Partisë demokratike, do të shkoni me institucione paralele, do të shkoni jo, jo, jo. institucione paralele, se nuk e besoj që t... zoti uh, basha do të dorzohet nga procesi që ka njësur, jo, jo, qofte edhe far... për autoritetin që ka kretari partiz. Jo, më të ska lidhe, aji është proces nullë, aji ska lidhe, sepse edhe grupi është grup që nuk ka lidhe me forumin e Ta Tashi, ideja është e tilë, në rast në forumit rinort, është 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 proces komplet i kundërt ose është pasqyra asaj që pretendon dhe zoti Basha vet. Ë, ne jemi institucioni që drejtojmë forumin rinor. Unë sot për të dhënë një mesazh në forumin rinor njëhet edhe institucioni i Doreqës dhe heqjes dorë nga Karrigja, sepse u akuzova unë, kam një avrrje që akuzohem sikur po e bëj këtë betej për interes personal se unë ju do të, të bëj kandidoni. Jo. E kam bërë publike sot, e kam thënë sërish, unë e mbylla ciklin tim kryet forumit dhe të rriqem për të hapur rrugë një brezi të ri në forumin rinor të rinve dhe të rejave që për 6 vite kanë punuar bashkë me mua dhe atyre që duan vinë bashkojnë dhe që tani duhet marrin më shumë përgjithi. Po, ju nuk keni një dorheqës zyrtare? Jo, e kam bërë unë, e kam bërë njoftim, kam njoftuar sekretarën e përgjithshëm me shkresë, kam njoftuar sot kryesin, por unë në mënyrë protokolare, formale, mm -hmm. Mm -hmm që ndroj që uem kryetar në detyr, pa Deri... të drejt vendimarje, s'kam të drejt vendimarje. Atër, nëse ju nuk keni të drejt vendimarje, s'kjem blogës sot përrujnë. të bëtë ku vëndi i ri, po ishem bletja fundit pra, dhe, dhe, dhe anon dhe dhe qua me vendim kresie. Të e shfridzuat bletja në fundit me për vendim, që në regullë jo, në procedurat. Jo, dhe shkresa që unë zjerë, është shkrese kresi të forumit rinorë, nuk është shkrese imja. Dhe është e sig e firmosur nga unë dhe sekretari dhe vjojmë të mbetemi një forum rinor me protokol, me databaz, me departamente, forumë rinori sakt, e, dhe unë që duat e lë? Ju doni të thoni që e, nuk do të ketë rezik të dublimit të institucioneve në partijin demokratike me mënyrën si përshkon për plasja? Jo, me jo, as pak, plusin nuk i shërben a Zotit Basha kjo, e di dhe Zotit Basha këtë pies. Ajo që ka nena shërben, në bitë gjitha i shërben Zotit Basha, është mbajtja e një kuvëndi në datë një mbëdhjet djetorë. Ma në djetë datë djet? Zotit Basha të mbajtë dhe më shpejtë. Me vendim të kujtë me vendim të 4200, me kërkes të 4200 delegatve të kuvëndit komtarë të, komtar, të cilët kanë depozituar kërkesat e tyre të këzyra e kretarit këshillit komtarë. Ani gjithë që është japozim, ja ka më shumë se 24 ja orë, kush janë këto 4200, ja dhe me thënë si ja të si janë, janë protokolluar, a janë ex... noterizuar në momentin që janë marrë ja të firma më. këto formular, këtu është gjithë misteri, dhe sot kishim përsëri palokën edhe gazbardin që janë përplasur në distanë, paloka shpon... u ka të reguar uh, 4200 si në formularët, Gazbardi thot, ju presim të silni në protokollin e partis dhe më pas të protokollohet, të methet të jetë kryeskja uh, që do të vendohet. Qëndrimin tim, dhe se si e shohë, se këtu ka një problem shumë madhë, për sako në e zbresim në teknikalitete dhe artifica këtë qështje, unë basim edhe thelbin. Ja, këtu ka një problem si kur, politik. Këtu qështje kur ja, kjo sh, kjo dhe të zhidi gjukata kërë përfundojme detajet. Kjo është gabuar, këtu kemi një problem politik, thëlsisht politik. Tani, ka një kërkes të një pjesë të dërmuese të antarëve të delegatëve të kuvëndit komtarë për të mbajtur një kuvënd komtarë të jashtë zakonshë. Ajo që ka Zoti Bardhi për mënd, procedura dhe Zoti Basha, është rasti një kuvëndi komtarë rutinor që e njofton kretari partis, sekretari për gjithë njofton këshillin komtarë edhe kërësin e partis, mblidhen organet, meret vendimi, anonqohet data dhe ndjek kërëtari partis. A i nuk ka nevoj për firma? Jo, se e njofton kretari partis, Pra, procedura ka normale... Ata e kanë marë parasysh mbledhjen e firma. Një minutë, procedura normale, kur e kërkon kretari partisë. E partis. qartë kjo? Në kushet aktuale, ne jemi para një kuvëndi komtar të jashtë zakonshme. E ka pranuar... Që e kërkon antarësia... E dëja zyrtare këtë gjë. E kërkojnë delegatët. Zoti Bashi, Zoti Bashi... Po, pra, në këtë moment, kreks. këta delegatë duhet kuptoni një gjë statuti partijës demokratike është shumë i qartë kur thotë nga kuvëndi në kuvënd, pra nga, nga një kuvënd komtar, në një kuvënd komtar, autoriteti me i lartë, organi me i lartë në partijën demokratike nuk është asë kretari, asë sekretari përgjishëm, por është kshili komtar. Dhe për fatë mirë se kshili komtar është mbi kresin, është mbi kretarin. Ka një protokoll më vete kshili komtar? është organizëm vete. Jo, e kuptoj, po. është organ po, vendimarës po, me i lartë se kryesia dhe se kryetari partisë. Proceduralisht, kur flasim për letra dhe për dokumente që duhet kërë një loj vërtitës një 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 kryetar një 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 para 4 muaj. Jam shumë dakord, po Tani, që është pjesë e grupimit që ka kryuar këtë lëvizje... Jo, dhe... Zoti Paloka është prejur qartazi, a i mund tjetë në parim dakord, se nuk ka demokrat që mos jetë Par, në parim dë akord promë bledjes një kuvëndi kër e kërkojnë demokratët, pa i nuk ka firmosur. A i ka thëmë vetë. Jam shumë e qartë. Unë nuk kuptoj i dotë vetëm pëse uh, nuk dërzohen në protokoll. Se jallë themun. Sepse është konsideruar dushin. që Zoti Paloka është personi që drejton organin më të lartë aktualisht vendimarës në PD. Dhe duke qënë se këtu katë është i të themit vërtetën, se të, në kjo krizë nuk kalohet pa thënë vë ka një kriz të madhe besimi me disë palve. Në me thënë, ka frikë. Qoftë zoti Berisha. Pala e Berishës që, ka frikë qëfarë. Jo, jo, jo. Që ka kriz mos besimi po pra, që ka... mund të abuzohet me formularët, mund të intimidohen personat saktuar e tjere e tjere. Ndërko, pala tjetër, thot njëtë njëpër. Pra të dyja palët, shkëmbejnë akuza. Dhe është gjetur një zgjidhje. Në organin më të lartë partis, janë të firmat dhe i bëhet ftes kretarit partis, sekretarit përgjithshëm, kujt do që kërkon të isho, në zyrën gjitur me sekretarën e përgjithshëm, për zyra e Zotit Paloka shkohet, verifikohen, me lista, shihen, Shumë dhe i vetë një organ që bën verifikimin e mandateve, është komisioni i verifikimit mandateve Shumë ditën qarë. e kuvëndit. Në bedimit e kriza e mosbesimit, a ka të drejt, zoti Bardi, pjesa zyrtare e partiz demokratike që është për balë kësaj lëvizjes berishës, që të dyshoj që këto firma mund të jenë bledhur fiktivisht, dhe që këta persona që mund të kemë firmosur, në fakt realisht mund të mos kemë firmosur. A kanë të drejt ata të bëjnë Akyo një është. verifikim, ju me lërta marë, një pa. verifikim të një emri që ka firmosur në një letër me uh, personin vetë, uh, për të balafaquar, përsa ku aty nuk ka një noter, zyrtar, ligjor, pa. që ta ketë certifikuar, dhe me thënë, të një një këtë momentin e hedhjes e firma. Lotësisht e drejtë. Drejt dhe mënyra se si kjo zgjithet është duke shkuar në zyrën e kryetarit këshillit komtar, pa? duke hapur letë temi që të mund të delegatët e forumit rinor, me që jam mund se ne kemi përqinjën ton, 5%. Hapen. hapen delegatët, shkohet dhe kërkohet lista, pa? sekretari përgjishëm ose kush do autoriteti partisë, që kërkohet verifikimin, ka listën e delegatëve e të kuvëndit të fundit, të korikut, bëm balafaqimin e emrave, dhe me këdo emrë që shef që mund këtë firmosë, mund bë verifikimin, shka që thjesht. nuk ka këtu asim problem, nuk ja ka më uar njëri drejtën e vetëmja gjë që pëndodhë tu është gjetja e një artifice për të shpikur probleme që nuk që ndrojnë. tani ikim nga pjesa teknike, por e jemi parti politike, kjo është qështë e politike. E kuptoj, me gjitha të, duke qënë se uh, lëvizja Foltore, se dhe Zoti Berisha e ka, e ka shpalur uh, synimin e ti për të ardhur në kryet të partiz demokratike, në filim sa kjo është një Lëvizia për të demokratizuar partin, do të ketë një gartë të drejtë. Oh. Dhe papritur, pas 24 orështë, ta do të ketë një gartë të drejtë, Po unë do t'a... Unë do të jemë një nga kandidatët. Tjemn, unë do t'a drejtoj partijë demokratike. A i do të jetë një nga kandidatët? do të jemë Zoti Berisha ka thënë unë të jemë kreministri i vendit. Shiko, Zoti Berisha njëtë për karizmën e ti. Unë do të rikthehem si kreministër. Shiko, këtu Berisha, jemi midis karizmës, mungesës së besimit edhe jo, jo, ledzimit të qëllimeve politike. Zoti Berisha një njëtë për karizmën e ti, njëtë për deklaratët e ti të forta, me tone shpesher bombastike. Mm -hmm. E intimidon garën, Zoti Berisha, të të thënë unë do rikthehem si kreministër? Ore, Zoti Berisha është plotësish në të drejtë në ti kushtetuse për të thënë qëfar që a mendon, dhe për të shkuar në votbesim para ku vëndit komtartë partijës demokratike si qdo antar tjetër. Si që një antar i tjeshtë i partijës demokratike që plëcon kriteret, në datë njëmë djetëtor mund të dalë dhe të shpalë kandidaturën për drejtuar partijën demokratike nëse është brënda kritereve. Pra këtë nuk më mohon asë njëri. Asë ku shetuta jonë që është statuti i Partisë Demokratike, por asë ku shetuta e Shqipërisë. A është betejë Berishës një betejë personale dhe aspekt për demokratizimin e Partisë Demokratike? Besoj kjo është një pyetje që ka qarkulluar edhe ju bëhet edhe ju shpesh. Na bëhet të jemi ta, ta shpjegoni këtë pyetje pa po të marrim parasysh çdo hap, çdo proces gjithë këtë histori të viteve të fundit Berisha, të të në momente të caktuara. Unë e shoh zotin Berisha të thritur në në mënyrë të dhunshme në fush betej pas një vendimarje që sigurisht ka prekur atë personalisht. Që do të thotë kjo është një betej? Që a i ka zbritur pre... në fush betej. Pas prekjes personalisht. është ka zbritur në fush betej. Dhe në këtë moment që a i ka zbritur në fush betej, a i ka njësur një levizje, ka ndërmar një njësën foltoren, e cila sot për sot, jo njëta ne mund të mos biem d'akord, unë mund të mos bijem d'akord sa dua, unë e kam thënë Zotit Berisha publikisht kanë që në të rinjë në foltore në rinjës, që i kam thënë që Zotit Berisha në 31 vitesh, të vini prap ju ja si alternativë në, në kryet të dës, jo për ne... E një minut, unë gjykoj që kësh shansë që e zhënë Zodit Berisha, rralherë mund të vini politikani njetë, që në moshën që ajë është, në ciklin politik që ajë është, të i vini mundësia për të bërë një shërbim të fundit dhe shumë të mirë partijës që aji ka ndimuar dhe ka themeluar në vitin në ndjetë. Dhe të të larguar Berisha prej korsë? Zodit Berisha, lështë, Zodit, lështë, zodit lështë, Berisha, lështë, zodit lështë, berisha lështë, për mua Duhet, duhet, duhet kishe gjetur një moment të caktuar për të ljarguar me nderë, me dignitet si që takon personit që ka rëzuar diktaturën, personit që ka futur Shqipërin në NATO, që se ka nuk, liberalizuar vizat, që ka, futur, që ka antarësuar Shqipërin këshilë e Europë, dhe që këto arritja janë krenari për gjithë demokratë. Pse i duhet partia demokratike deri në pikën e fundit ku zëmban më, Zotit Jo, Berisha. nuk e se i duhe, po e kërkojnë vetë demokratët. Se i duhe, se i, po kërkojnë... i duhet se i duhe të shëndron dhe në politikën e mbazdo rejtës. Po ju e keni parë në të gjdo deklarat që e i ka dhënë, a i është prejur që nuk është më pjesë e organeve vendimarsa. A e ka thënë publikisht që a i përherë, përherë ka deklaruar publikisht që unë e kam bërbet e jëntime, e kam byllur ciklin tim, por unë heqdor nga të gjitha funksionet e mija partjake, përveç një funksioni të qënurit sa liberisha. Dhe me thënë ju dhe të shkoni në kuvënd në një mbëdhjet djetor, në orën dhjet të halat kongresa. nëse deri në atët ditë, 4.200 delegatët, si që qëndrojnë, vinë, paraqiten, Komisioni Verifikimit Mandateve, bën verifikimin dhe thotë, kën numër është i sakt, dhe ka kuorum 50% plus 1 për vendim marje, unë do t'jem prezent në kuvëndin komtar të partizë demokratike në datë njëmë djetë djetë Shume qartë, po mje fjallën që do tjesh një nga ditët në vim të pak të një javën që vjen, të, të bëjmë bisede në këtë studio për uh, Komisionin Parlamentar për incineratorët, që në fakt erdhen për të folur për të, po zhvillimet e minutë të studi në ndryshuan që pak shumë që jeni nga të pak media që i dedikoni uh, ko edhe që është e incineratorëve, a shumë, shumë të censuruar nga mediat e vë ndoqët, është radari të premtes, këshu që nga pret fundjava për para, do të rritakojmi të hënë. Natë në mirë. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.